Situata në Ukrainë ka qenë kryetema në takim mes kryeministrit të vendit Dimitar Kovacevskit dhe ambasadores amerikane në vend Kate Mary Burns. Nga shërbimi qeveritar ka njoftuar se në takim është thënë se agresioni i Federatës Ruse në një vend sovran është kërcënim serioz i paqes dhe sigurisë në Europë dhe botë. Nga qeveria thonë se ambasadoria Burns në takim ka theksuar se gjendja aktuale tregon rëndësinë e integrimit sa më të shpejtë të Maqedonisë së Veriut në BE. Ambasadoria Burns theksoi se kriza aktuale e sigurisë në Evropë tregon nevojën për fokus të vazhdueshëm në rajon dhe Maqedoninë e Veriut, duke përfshirë integrimin evropian të vendit. Sipas njoftimit të qeverisë, Kovacevski ka prezantuar ambasadores amerikane dhe setin e masave ekonomike. Kryeministri Kovacevski në bisedë me ambasadorin Burns i ka prezantuar masat që i ka marrë qeveria për të mbërballur me pasojat e krizës ekonomike dhe energjetike, të cilat po komplikohen me luftën në Ukrainë, dhe ka theksuar se bëhet fjalë për masa gjithëpërfshirëse të targetuara për ta mbrojtur sigurinë dhe standardin e qytetarëve, si dhe për të siguruar kushte stabile për punën e kompanive. Në takim është theksuar se në këtë kohë krize botërore, vlerat dhe përfitimet e antarësimit të Maqedonisë së Veriut në NATO dhe partneriteti strategjik me SBA-n janë të një rëndësie të veçantë.